ndërsa një student pyet sot kështu, selam aleikum, jam student në Prishtinë dhe këtu natën shpesh herë ndalet ujë. Një natë isha bërë gjunup, e ka fjallin për një gjumë, dhe pastaj kër është ngrit për të falë sabajna, nuk ka pas me qëka të pastrohet dhe ka ngell gjunup. Qëka të bëjtë që se kam falë sabajnë si... Normal, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu si janë disa rregulla që njeriu kur mund që ta përdor ujin dhe kur ka momente të cilët nuk mund ta përdor ujin dhe ka momente të cilët nëse nuk ka ujë çka të bëjmë. Rregulli i parë është nëse njeriu nëse është i smurë dhe nuk ka mundësi ta përdor ujin në këtë rast, edhe nëse qoftë gjunup, atëherë i lejohet atij të marrë te mu. Po në realitet tjetër mundet që mës të ketë ujë prezent, atëherë çka kur s'ka ujë, atëherë është tejmumi, nuk mirët tejmumi. Dhe nuk mirët tejmumi vetëm jo kur nuk gjindet ujë, po edhe kur gjindet ujë, po nuk ka mundësi ta përdor ujin, se nëse e përdor smurët edhe vdes, sikur në rastin e sahabijit i cili plagoset lutë dhe ka qenë gjunup dhe kur del domethënë luftë e thirr pejgamberi sallallahu për xhihad, dhe ai haron duke ndaj dëshirës të përgjigjes pejgamberit alayhi salatu vesselam dhe pas një kohe kujton se vrahet domethënë edhe ka plagë në trupin e tij dhe i pyet disa rreth i thonë çka më bën këtë rast, ai i thotë se nuk ka çetë rreth vetëm se të lash, ai lahet dhe vdes. Thot pejgamberi sa qateltumuhu qatelakumullah e keni mbyt Allah ju mbyt. Domethënë keni bën një gest me një fetva e keni mbyt njeriu. Domethënë kësaj raste njerëz e njeriu nuk ka do të thot ujë, atë normal domethënë del tek tejmumi, merr tejmumin. Nëse gjatë kohës, domethënë ajo koha e cila është hyrja e sabahit, dalja e sabahit, e fal, nëse brenda kohës, kanë thënë dietar, vjen ujë, atëherë e fal edhe një herë me ujë. Po nëse ka dalë më koha e sabahit, ka kalu më, edhe nëse vjen pastaj ujë, më nuk e fal më namazin. Që mjafton ajo kohë se natë kohë kur ka hi koha nuk ka pas ujë, mjafton me çat falin namazin e sabahit, mjafton se kia ka fal sabahin dhe nuk ka nevojë më ta përsëret namazin e sabahit, wallahu taala.